Zoti kryetar, para 2 ditësh në Tiranë ndodhi një katastrofë, e cila patjetër të gjithë në këtë sallë i urojmë atyre banorëve që kaloj sa më shpejt, solidarizojmë me ata dhe patjetër do të bëjë çdo përpjekje për të rimbursuar të gjithë dëmin që ju është bërë atyre. Por, zoti kryetar, këto lloj tragjedish, puna më e madhe duhet bërë për t'i shmangur se sa për t'i rimbursuar. Unë kërkoj që të hyj në mënyrë me urgjencë në rendin e ditës diskutimi për gjendjen dhe sigurinë e termoizolimit në Shqipëri. E parjes, a e kemi një kuadër ligjor për të garantuar që këto katastrofa mos të ndodhin, dhe në të njëjtën kohë për të parë dhe gjitha ndërtimet në Shqipëri a janë në sigurinë e duhur. Ne nuk mund të rrim të qetë, ndërkohë votuesit tanë jetojnë në pallate të cilat mund të kthehen në tragjedi në shumë pak minuta, ku patjetër do jetë e pamundur çfarëdo lloj ndërhyrje për ta shmangur atë tragjedi. Një tragjedi e ngjashme ka ndodhur në 2017 në Londër, në një kull që quhej Grenfell Tower, ku për nga shkalla e djegjes është shumë e ngjashme me atë që ndodhi te Pallati Farmacisë 10, por për nga shkalla e vdekjeve ka qenë tragjikisht shumë më e lartë për shkakun se ndodhi në orarin e darkës. Dhe të njëjtin fat mund të kishin pasur dhe ata banorët e ai pallat nëse ajo do ndodhte në darkë. Kështu që e kërkoj këtë që ty në rendin e ditës, shpresoj ta vlerësoni dhe të tregoni seriozitet për ta diskutuar më gjatë dhe për të krijuar patjetër një komision hetimor për të gjitha shkaqet që shkojnë drejt tyre tragjedive, se s'është hera e parë, është here e përsëritur, dhe për të krijuar një siguri më të madhe për qytetarët tanë. E fundit, ajo që i bëj thirrje qytetarëve është nëse ky parlament dështon që të bëjë këto hapa, apo kjo qeveri për të krijuar këto nisma, ju lutem dilni dhe kontrolloni termoizolimet të pallateve ku jeni, merrni monstra, shikoni nëse janë material i djegshëm apo material jo i djegshëm pra vetë shuajtës. Nëse dali material të djegshëm, duhet urgjent të ngriheni dhe të kërkoni sigurinë tuaj dhe të fëmijëve tuaj. Sepse ajo që ndodhi atyre banorëve në asnjë mënyrë nuk duhet të ripërsëritet dhe në asnjë mënyrë nuk duhet të shihet në asnjë cep të Shqipërisë. Të bindur jemi nga të gjithë informatat që vijnë nga teknikët dhe ekspertët e ndërtimit që janë mijëra ndërtesa të cilat kanë material të djegshëm në fasadë që e përçojnë zjarrin në shumë pak minuta. Ju falenderit.